Nëse nuk ju kujtohet,
في الطريق إلى دمشق. كلامي سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم مفوضة مسجد الأقصى ميشي هون دبل دوكة إي أوري كوتا تطلع تطلع ميشي نشامة ولوغاريت في مسجد الأقصى سيبات باخ على تصوير في مسجد الأقصى على بات ميشي دور كريستر ولوغاريت في ساعة تطلع ماي باخ edhe të ma të e për të meriton në të tu nga jo. Ama qefi nuk ju bëjnë, nuk ju bëjnë atë si fenomenit së më dhohë a lejshë së nëzë. Edhe ja nisë të dojnë disa lofë, disa muhabetit në atë vakë në Medinë. Se si cilë në kohë, ka lofë në kohë muhabetit. Për në atë vakë të ka posë lofë në muhabetit, të thonë një ahudi që e fenomeni me begenis kiblë të tonë, pak në matemër, se sa e begenis kiblë në Arabëve, se na e kena dhimi më të mirë. E pra të asyje që i kena na dhimi më të mirë, dhe ajmo të tëherë, dhe thotë ka qabje e jo. E atëherë, Allah në të gjërërë, i thotë për amirës në Allah, a jeve se dhe me e të rrëna. Ta dhe nëra, o të kanë këtë dhe vëgjë i kështë se na, na për shumë, i se ti shpesh herë, për e këtë në fyrën tonë e ka qime. Sigur dhe me ke kuprit një shka. Për e këtë në fyrën ka qime dhe sigur kuprit një shka. E thëtë Allah të gjithër, fele në uen në jenë në e ti vëllëtën në të rëmaha, fërëllë një vëgjë të e shatë në në mëzgjitin haram. E thëtë kërta të rritë një jetë për anëvor, në të cilë i thëtë, na kina me të zgjerë ti një kifle, të cilë ti e dëmë, e këtëj e të një të tonë e të qabja, atërë këna të njërë sallallahu aleyhi ve sellem, u bo rahat. U rahat të këtë me këtë punë masave, ma të shtapë të kumullë që u patëniz në tëtë kamerit sa të shtapë në lejë se të profalë ka mezë në aksaja, atër të tëtë janisë të profalë në tëtë ka mezë në haramë në amë ka qabja në sotë. Pra të zhje bro, djetarë të islam të bëjnë polemik, a akon kjo drejti i ka mezë në aksaja me jetë në amur, a pa akon me në sotër për amirë se të do të alejë se të tëtë krejt djetarë të janë të mendimin se kjo akon të tëtë një amë prej kukme dhe amë prej ishte hadër për Amelis Allah Alehi vëselem në një për tina, në masën e Allah më të kërë, ta zbitë këtë ajetë pranon, edhe me ajetë pranon, ka që të mund t'i ku që ajë edhe pasafë të tina, të këtetën e ditën e gjikimin, ku të falen me u të rejtu të thotë ka qatë. Pra të zhje pra, para që prohë të pyytja, a kina drejtë në njëherë në namazët tona, me u falen edhe më spekuat dërë, a jena bashkë të kinda që nam ka orë në hadith në për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem të cilin hadith për të nësmetarë në sali anë Abdullah ibn Omar. Kisë hadith në shabë të tëtë Abdullah ibn Omar i cilë e njënjë për sahabijive të cilë i cilë të tëtë bashkë të ashtë njënjë i cilë i shumë hadith në bandë në vendë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem i cilë i si zbi i vëndër ki Abdullah ibn Omar edhe Abdullah ibn Mesudi edhe Abdullah ibn Abbasin edhe Allah anhu janë konëm, që ka i ka nejtë gati për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, edhe që të vogëli ka mësu shumë sejnë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem. Sa që një herë të regohet për që ta Abdullah ibn Omar, a kam me babën e vetë, Omar ibn Abdullah anhu, edhe për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, ja ka përru një shenjë në bëtë muslimanë, edhe për e ka përru atë shenjë, ma në fundë të thonë, a e dini se cili të mua qdaj, ketë ka keqë, e ka dashë të folë këtë Abdullah, që ka në kur ma qdaj, se edhe sa ku një kukën, e ka që nukë të tëtë, e ka di, ama ka heshtë edhe ti, se pas i babëve, ko heshtë të tëtë, ko heshtë, ka heshtë të ti, edhe masë që ka të kukën, a mërë sallatohë, a lejë që të më ka dalë për me qëtisit, i ka thënë babës dhe të mërë, të mërë, të mërë, të mërë, unë e disha, ama me të marë me folë për para pejnamerit dhe për para shëpër të tërë. E i thotë Abdi radiallahu anhu, me pas folën qatë dati, për para pejnamerit dhe për para shëpër të mi, i shkonë për muë ma shumë se më falon këtë të njojë. Qëka dhe me këtë që njerë më të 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 shkabër vetë nga meri, sallallahu aleyhi sallam. Sikur dhe me këja ka po me dhije që të nërë, por të ndishë, të vërdetë, edhe që i para pejnamerit dhe para shëpër të mi, të të folë edhe të zvjere marë. Të të akon prej shokve për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem i dalun, i cili bandë në vajetit për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, kimi se të hadin qka më dalun. Të të kërë në Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ju sëbih ala rahilatim. Të për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, bajki të spi, bajki
mejkit e spirit në devet e tina. E që kjo fjala mejkit e spirit, edhe fjala mejkit e namaz, në gjuhën e shumët për Amirës në Allah, Alevë Selem, ka pasën qëtër qëtër, dhe sa në gjuhën dorë, sa të fa qëtër qëtër. Kur thojna mejkit e spirit, kemi përqëtër të spirit e tonë, është ka ne i kemi, edhe pojna të spirit e tonë. Përna Subhanallah, edhe kështë Dhe të dole për Amirë sallallahu alaihi wa sallam, kitarë është përdole për namazin në fiqë. Dhe me ki ka bërë të spirë, për Amirë qka ka fërë namaz në fiqë. Thotë, ki bele e i një vëgjim të të vëgjim. E për hikim dheve, a, për hikim dheve të falë. Dheve a ne e këtë të qka të qatë? Ja, ka të nërshkën të qatë, ka të nërshkën të mësërëzën, ka të nërshkën të iraki, Do të bashkë që ta këtije, për nga mirë se më tohë alejë, se të për e tërë nuk i ka interesu. Do të taj ka hikë ndere, edhe Allah e për, edhe ka falë që ka na fine, namaz, ndere, për nga mirë se më tohë alejë, mësëtë. Mase që ka të të, uedhe, ju u tira alejëa, u bile, leqë i falë ke na fine, po edhe vitrin, e falë ke ka të tërë për nga mirë se më tohë alejë, mësëtë, ndere. Qire, këtër me të atëm se vitri, është pa i forë pina fineve qera. E thot, është pak me i forë pina fineve qera, e pra ta s'u i e dihtarë të mëzhejme ka të fi, namazin e vitri e nëgaritin qka bëgjim. E thot, namazin e vitri e nëgaritin bëgjim, nërsa na fine qera, pas në e nëgaritin të thot, sunet ose, e thot, të bashkështë me shma shprejhe tjera, e thot, i kalzojnë. A ti i sahabi, i njohë, i danu, I njohë të tëtë përsunet e pengamberi së nëmohë a lejës të më tëtë pengamberi kër falke në afine, falke në dhejë e dhejëja nuk e zgjela të më ka kimpja ka më fërë po bile bile edhe vitrën e falke në dhejëve masële qka thotë gajra të në kumbe i sotë i alejha në me këtube me përjaqtim që pengamberi së nëmohë a lejës të më dhejëve asë të herë farëzët nuk i falke e thotë kër vike bakë për me falë në Pa përpara si është nga sabah, nga drejnë e këtë tja shkashtë, është drejnë i fidevës edhe në tohë, për nga mërë se përdojnë a lejë sëllëm, e falke farëzën të putëm u drejtuë ka kitë dhe tamë, a masonetë, masë të i falke u ndërë. Ashtu që është një këti hadithi të madhë, të cilën po e transmitonë, të të Allah i të mërë, për nga mërë se përdojnë a lejë sëllëm, mirën të hukë, qka është, me kontë të të jemi në tim, edhe në mundimin tonë, kemi kohë për me falë namazë, Kje hitë në shku për tërkitë, me atë kufë. Edhe, vatë një sa nëshë. Shokës kime ka me po mahabet, e ke po më në 100 herë, në dhe interesant për po atë përshat në të nga Bulgaria, qka? A, po, e këve, edhe janë njësë falë në afine, 2 dhe qatë, 4 dhe qatë, 6 dhe qatë, sa të kishë edhe për të falë. Po atë kufë jo kërë, qëherë për shkërë, në qësë të një dherë, ta qatë, ta dojë në qëkoj të falë. Ama për dvere, po, Se gjatë me vetit edhe në do ka të eshtrat, edhe këte eshtë atipja edhe e falën farësi. Dhe të farësi, për të eshtë në falën në do, ndërsa sëndet edhe vitri, për mu i ka me falën ndere, apo në autobus, apo në kjerë, apo në mjetin, për të të timit të cilë të thotë në kjerë. Po ka të njëherë, njeri duke u falën e shë që i ka për në ndalashë. Shemo ti ke hipë më falë, në kërë dhe ke hipë më falë, a i të dhërë i bërë i këqit një ka që nga me të dhe u ka e gjatë, ama ti e namazë. E dhe qashtë që shi e namazë, në do t'i prehe që ka qaj e onë, ka përtonë a e shka e të kipë në tamë. Prej të të mirë kjo fetfa dhe kjo hukë dhe kjo mesele, dhe të kjo fetfa dhe kjo hukë dhe kjo mesele, mirë të po ashtë të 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 me një handikë të cilën e transportonë Prej në më në nasu për kuba, dhe të këtër në salë djerës të ishin në kuba. Kubaja është një gjami, e cila gjithë të tjarë, për gjamiës me nëmëri së vëllohë a.s. që atë i ka një 6 km, 7 km, asë 7 km të nuk i ka. E 7 km, që ta hinohë gjamiat me nëmëri në kubaja, janë gjithë, janë të mbashë, shenë,
ama në atë kohë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shefi pejgamberit ka thonë veç, a kjo kuboja ka thonë veç, do thonë, a thonë qëtër, qëtër mahal, do thonë, a thonë veç. Edhe këto janë kohën të folën që ka namazi, janë kohën të folën namazi, edhe ka orë një njeri prej anës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka orë një njeri prej anës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë, inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad anzala alaihi layla. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prani ka një ajet Kur'an. Wa qad amara an yastaqbil al-qab ka'ba. Ne do të kemo një çaj ajet Kur'an që të kompletuë ta çopja. Fastaqbiluha. Edhe këto çështje që duhet të fol në namaz, kur e dëgjojmë këtë fjalë të këtij sahabijës, bi mesjid al-Ansar bin Qabas al-Hawa. Do të bëjmë namaz. Thot, me këtë hadith, vërtetohet se nëse njeri du të të ashtë namaz, edhe e kot të dashit kiblet, edhe nëse dikush të atregon kiblet, që ashtë të kohën ishtë nuk e frisht namazin, me e shkatinja. Ato në qatë të kohën është një falet. Pa mërë parësi shka cëna onë një kohën, pra dohën, edhe këtë të fundin, kur të dojtohet të amat të kiblet, pra dohën. A me konë si njeri, dojnë në falet, edhe me qëtë, nuk dojnë nuk di ka kiblet, atër namazin t'ina nuk kanë kapur. Pse? Se vepë se kur t'ina në namaz, të të dorën për të dojtuar ka qapja. Nëse e banë me qëzit, po nëse e banë pa qëzit, së kur që e ka pasë, të shumë të pejamberi së vëndohu alë e zëllë. Apo së kur të një kushit që pisot falë dhe pa qëzit, a gjithoj ka dashë, po t'i ka qapja, pasë t'i ka gjithë t'i ka t'aman, e pasë kur vjetë një kush ja drejtonë, edhe i ka dzonë duke u falë, a i që vazhdojnë namazin, atë rëqatët e parë një kërishin vëqë, rëqatët e masë të i ka t'aman, ka kibja edhe i kompletohet të dhëtë namazin i tina, që ashtë të sukur shakarën të hadith, të cilën për e bandë në lejnë, Allah në mërë të për amirin, sallallahu alaihi wa sallam. Tëllë, wa kërënë në gjuhumu i në shëra, në saftyra, ata e kështë dhime ka kashani. Pse? Se shëra i dhërë pjesës për gjithët me të laksaja. Në përlivat e historisët, në përlivat e etikut, në përlivat e hadithit, pjesë e shëra i vjetë të tëtë, vejnë i kua është një pjumë të tëtë me të laksaja, edhe kua është të mos një shëri, edhe shëtë probleme, lufta të skatë të tëtë sot janë, duke u konë shumë Allah, që dhe i ndihmon musliman në rikur të njësë, i hukë një ka të në zullum qarë. Pes të dalë i dhe në kjaqëve, e thënë në do këdhinë ka qarë. Që do hadithë, edhe shumë hadithë tjera, edhe që do alijetë, dhe thëtë janë argumenti kryesor për të cilin në obligojnë që në stimonë në të falët në namazën e vetë me u këdhije ka, me u këdhije të tëtë ka këdhije. Ti që ta banë një përmëdhetje të fikut hanefiku, edhe thamë të tëmë se mundohet me argumentu me qka dhe tëtë me ajete dhe në hadite dhe të të fikun. Dërsa adima tjera të cilat folin për fikun hanefiku, të cilat dhe tëtë janë halau ma gjansisht, nuk kanë lëmë dhe tëtë situatë e pa mos e të reguhe rrasin edhe problemin e kështës. Edhe kanë një dhe tëtë edhe një mesete tjera, të cilat të mesete shkut të pisë njësa të të problemin. Ka thona këtë, kibja obligohet muslimonit që atëherë kur është i lirë edhe të rukohet dhe një shfarë dami, apo presioni, apo problemi. Ku me konë se ka dami, apo presioni, apo problem, atëherë të tëtë kibja si kibje, të tëtë bjerë një shakit vetë, apo një hukurit vetë. Qysh është një mesjene? Nëse përshemo të i vjeni frantë. Edhe frantë nuk është një sahatë të përshme të atikë. Po, njësët nuk të atë, se vjerë në Allah e në kërbitisë, edhe ti të tëtë të shkukon bikën e frotit. Ta të kërbërë e bafë të i namazit, e ti vjenë bikën e bafë frotit, unës do tëtë me shtuë, ki më falë që është të bikën e bafë, pas ki më këti ka kërbita, po ki më këti ka në kërbita, që eventualisht nëse a i vjerë që është momentin sa ti e të falë, ti të tëtë je i dashë, të prish namazin edhe i mbronë të gjemotin dhe musliman. Ka drejtë muslimani më shpukti ka kibja për shkatë shkajnë, për shkatë rëzikut i qëti ju ka nëzë për armikut, apo pita një kafshës, apo pita një rëzikit tjetër, dhe se të dhëtë e ka rëzikë. Ashtu që të dhëtë janë njësa mesjene, të cilat të dhëtë
muslimani kur me dorë gjatë jetës tina, në ato raste do të thotë bjen farzi apo bjen hukmi i hijjes, po drejtohen çanena do të thotë ka ka rrezikun. Për çka? Sebepi se Allahu Xhelalu Xhelal pasi që ka ardhur të kemi ajet në Kur'anë, të cilin do të thotë a shpjegu e punë e hijjes, ja ka njësë a vërtën me bon polemik. Ato të cilë ashtë me e cilë ashtë me e keqe, ka thamë fehejnë të më në të uëllë, më të thëmë të uëllë që hu la, ka do që të beheni, jeni këti ka këtyra më bëhë të qëta. Se na do të të rejtohëm i ka kipja, nuk i kemi që dhe qohë, pa ja vetëm se si një pikë, nërsa që dhimi jo, këtyra të më të të i këtëna ka matia më bëhë të qëta. Se na shka ta, na ndjerë ta, për njerë një thëtë Allah me kërë, kemi namazën e vetë, edhe e ka shikimin e vetë për mohën sesja, Allahu ashtë duke e shiquat njëri, edhe Allahu i ngrit përën për pestina edhe robit vetë. Edhe ne do të namazën tona, dhe hemi ka pandija Allahu më gjelë. Ashtu që kur muslimoni ka zërë, pa morë parasysh të ka atëri, ka e gjahë, apo ka e shmajta, a është ka kibja, apo nuk ka të kibja, dhe thëmë në vëqë Allah, ashtë bije ka kaftyra Allahu më gjelë, isha Allahu më gjelë, ka në duke të në namazën tonë. Pra të zhjo pra, me ditën edhe me gjetën kibja, ashtë obligim i kujna, ashtë obligim i sesit musliman. Ashtu që, marrë ashtë një musliman, i cili ka hinë një dyrë, edhe të vdekë u orientuare në hapsin. Të cilë orientim, e bojna për shkolla tona, për shimu në klasën e treta për të katërta. Dhe të klasën e treta, i ka zëtë ma është një ungi, ma është verjo, ma është lindja, ma përëndim. Kjo e letë, dhe të me ditë ku lindimit shumë letë, me ditë ku përëndëm shumë letë. Po qka, dhe të ti si musliman, duesh me ditë se në vendin tanë, ku e kikipit. Na vendin tonë, dhe të të kena një lindje. E duke me ditë, ku a jungi edhe ku a lindja, edhe të piti s'jungi dhe lindjes ku drejtuve, edhe qanena të të kje, kje tane, edhe qanena të drejtuve. E kjo, edhe kjo është pjesë e fikur islam. Edhe kjo është pjesë e kujna e muslimonit që me ditë më drejtuve hapsir. Pse? Pra të sve se si mëndishti më drejtu në hapsir, që shke me ditë më drejtuve të thëmë ka kjimja. Ska të shumë të tonë se me këtë të përëm në gjinë e reqë e kantarë, këtë që farë Kosovë, këtë që farë Ajfonje, këtë që farë Ajpati, i shpa problem me që të mësat të një duke me e njëta ka qatë një kipë. Po na do të me mësu e gjona në natyru që isha. Natyru që ashtu që shka orë, u kone me amirë, sa më tohë ali vëse me pëse, se vepi se të zeni që ka i kipë me në tonë, në kërë të kërë kështë të kërë, ama të basi më të talet të kërë, Ajfonje më të hukër, ama që ta shka e kërë kryet, atë kompasin të atë, në allohë të cilë e të rohë të drejtuar, a e në duke të asë njëherë në qimë punë e kjim në vejë. E pra të asë një të tëtë, muslimani do të mi bëhë qartat të gjona edhe me i di që qysh më drejtuar të tëtë në hapsirë edhe qysh me gjendit të tëtë kjimë. Por në të, shpesh herë kohën, një fit në pikaona shetane. E kërbohën një fit në pikaona shetane, shkodat e kjim veshë. Vete me nëse të drejtove bashkimi, ose pak më në gjatë, ose pak më në shmajt, drejtove, ose bane qëtë punë, ose bane qatë punë, qka janë me zvecët të shejtonë. Për ata së vjetë, të tjo me zvecët, mas mirë të që shejtët, hehe me hadithin e me amelin, sa të allohë në vjevëse, kur ka të ardhë me bisedit për para fenomen të punë të gjitës. E për amelin ka thonë, kujna shohët të vetët cilët ka njetur me ditë, ka thonë, na u e madhërimin, kip letër në uri e kip medinë. Ka thonë qka është mes lindjes edhe përëndimin, mes lindjes edhe përëndimin, aqë kipëne për banor e medinës. Ndërsa, përëndimin edhe lindja sa shkallë, 118 shkallë. A i kemi qarë, në të të mes lindjes edhe përëndimin, ka 118 shkallë. Edhe me konë si kipëne është qëtëre kipë, a u drejtove bashkë, ta ma në kipi, a shkove të dhe shkove, apo 7 shkove, apo 9 shkove, nuk ka problem. Ti do të një drejtuhe në kipi, ta ma një drejtuhe për fokësit, veç ja ke qëtët anë. Për këtë që është të të djetarë në islamë, për folë në mandiva të fikut, si do mësë për punë në kipi së dojë, me konë se jenë në rena në qarëve, me konë se jenë në rena në qarëve,
jetë po qohën të si ekipër në obligim, drejtimin me pasën të qohën, shikimin do të të kitë të qohën. Edhe vetëm në qohën, nuk ashtë të rekru shikimin me pasën të qohën. Ndërsa jashtë të qohën, do të shikimin do të me pasën të veni po fanë. Shka më mërë në qohën, me kam që je, me qirë qohën në kam me të rrë. Po të të qka, jetë e qirë në veni, ka jetë drejtuën, ka kitë e jurë. Po me pasë e mërë në qohën, edhe shkaj qohën që shakonë në mandë në pjotë stupa, e se ve për stupave, ose të një të varën, në funësh me pojë qohën. Atër e qka? Atër e drejtohesh, për afërsisht ka ashtë qohën. Në të drejtohesh, për afërsisht ka ashtë qohën. Anë që si në kje që mu bashkë të amat në qohën, po, në njësë. Qohësht të sajna, do të tje drejtohë. Ama hërë vjetohën një stjamë, si të dalë që jashtë të mureve qohës. Si të dalë që jashtë të mureve qohës, edhe në mege të konë. E më zbojnë po për mbedinë, e më zbojnë po për të nëmë, të nëmë këtë metrë është me nëmë. Da, në një sajna, qka mi afton me u drejtu e ka përmë në sajna. Do të të mi afton, vetëm se ka përmë në sajna me u drejtu. Edhe si drejtohën, do të të kaon në sajna, në mazin është ka matë. Po me konë se me istihadin tamë, me mendimin tamë, kjo drejtohën do të ka qatë. Po me aqipu, së nga ke qipu. Ha? Në mazin jëta është ka matë. Kur vjen një kusha falë, me ka falë. Po ka u të dhe, po dhe që këne jam. Po të kibitismu, dhe thotë në mozë jetë ashtë të makë përshka, fejë në matume në kërëtëm dhe bëgjëpër më anë. Ka do që ju jeni këtijet, jeni rratë në nështë ju në azotë, në gjelarë që alë Allah, në gjelarë që kam rratë. Për këtë që është të rratë? Këto mesinë dhe mesinë tjera, të cilat dhe thotë kanë të bëjnë, me orientim me muslimonit në mozë në vetë, është të mëgjit muslimonit me i ditët edhe me i mësumë. A marja maj madhe që kanë është? Marja maj madhe është që një njëri që një tëtë vetit Hasan edhe Hisen e vjen një kush do të më falë një shpia tina e të bërë e në këtë një kanë kipë. Ma madhe se kjo, a ka për s'ka. Dhe thot e një ka Hasan, Hisen, një kush e një për musliman, a ti i hinë shpia dhe i të këtu më falë të bërë e është të bërë e se unë e nuk e një që kanë kipë. E kjo bu, shpesh e për në të bu, po në ndodhën për pëdallë të vazhdim të rohën të cilët i këna qënë gërbet për me fitu. A i gjënër shëronë që ka fitu të gjojën, që ka hu ma hirenit, pëse se ka shku ka hinë panes edhe banana tjerë me jamë, me duhin, nështë edhe me vite, a i nuk e njësë të kërbohinit në shpijet e vetë. Kjo dhe të të ashtë të një majhë madhe që ka mund një musliman dhe të me posë. E nusë në allohë më gjelarë që këto vazhdim të rohën, kam për vetë një mamë, edhe kam për të djenja të pësimi. Ama qka e kam të arru punë në namazin, e në usë Allah në nëzirat që Allah më jabon asim, në mësu punë në namazin, se si ta mësu punë në namazin, pas e në kipja shumë të lajë ashtë. Ma e ka arru e në të rësu në esenë që të të ka arru e namazin, e pas e në përqonë atjera më shkollë. Për këtë që është një pra, ma është për në mësumar, më spedit se kërë ka kipje, bendin dhe vetë, anë qëpijin dhe vetë, apo në qëtetit dhe vetë, të të nashtë madhe e madhe për atë musliman. Po me konë se muslimon t'i panë puna vakim që ka dojnë për që punë natyrë, edhe dhjetë nuk ka, nuk ka t'i, apo anë që madhe, apo i ka në të mjegë, apo gjonë atjera, atër të të banë një shtihanë, si pas të dhimi të vetë, ku mdohën të të më orientu. Me konë se ja ka qënë të pihama në e, të të një përta, po me konë se nuk ja ka qënë, edhe është falë që ne ka e ka morë menja, namazën e kota matë. Ama pas e nejë, se e mërë veshë, se ka cina matë, dhe thëtë është falë, a e ka qëtu, apo nuk i ka qëtu ma të shtihadit, e vetë, që të dhe thëtë mohën të i polemik, mesin e djetarëve, a me përsëri qatë namazën, apo mës me përsëri qatë namazën. Shumica e djetarëve të dojnë, ka një mëjë me përsëri, pra të thujë se ka mojë shtihadit. Ama me konë se a falë, ma i shtihadit, dhe thëtë hishë pa mundu, me gjithë hipën, atër të thëtë dojnë më falë, pëse se nuk mundu ki, dhe thëtë u falë të thëtë pa, pa o mundu. E këto gjona, edhe pësejnë të tjera, bashkë të kohën të cilat të thëtë ujë finan dodhëm, duhet të thëtë mëstimoni me i pasë parasyshe dhe me i mësue, pëse se duhet me ditë se ka duhet u këtijë në namazin e vetë, se ashtë urdo për Allahu më gjelarë që për falim në namazin tona me u këtijë nga qatë. Këto për ishë në samësime, lidhje dhe drejtimi tonë, i cilë të thëtë ashtë një për e kushteve para se përgjim namaz. Të thëtë ashtë një për e kushteve para se përgjim namaz, e e shkaj që të thëtë drejtimi ka
qabja. Nesër inshallah do të folim për dikush tjetër që ka para se të hyjë namaz, ai është kaq me ditën vakti, a ka hyrë në namaz apo nuk ka hyrë vakti namaz. Dhe nesër inshallah do të mundohemi me foljen se kur është vakti i parë i sabahit, e kur është vakti